Me 51%. Pikërisht. Plebishtore nuk është fitorja 9 shkurtit. Po, për 21 kështë të thonë. Po, mirë, okej. Në që se më digja, këshe marrë veshë, tash 21-shit. Fitorja plebishitare 2021-shit edhe pastaj humbja Vetëvendosjes, realisht ramja apo mos përkthimin mas 6 mujve në nivel lokal, e fakton një situatë që prej 2021-shit, po flasim 2025-ta, 30.000 vota, respektivisht 38.000 vota, ma pak Vetëvendosja në 2025-ën, se atëherë, që se i shkon ramje, edhe në që se i shkon venitje, edhe pse mund në aspektin politik edhe në bazë që është statistika me përcaktu që ka pas një stagnim të Vetëvendosjes nga 2021 në nivelin nacional, por ju venitje, jo ramje. Po, mund më konë, më falni, mund më konë shumë indikative, edhe pse në start tash këto zgjedhje adin na meru tash. Se venitja nuk gjuhën nuk ndërpreva, Romja mund mu qu. Ndërpreva, Alin, me gjithë respektin. Në këto zgjedhje, quhen me herën e fundit kur e kam kontrolluar, quhen zgjedhje lokale apo zgjedhje komunale, që në kupton që pozita ma e rëndësishme politike, ma e legjitime politike, ma e fort politike me vot, të drejtë për drejtë është pozita kryetarit të komunës. Ti mund është bre mi marrë krejt ansamblistat, ama bash krejt, si me thonë 44, 48 ansamblista këtu, të mëdhajat, mos flasim me gjithë respektin për të voglat, po s'kryn punë kur gjanë që se merr kryetarin e komunës, respektivisht kryetarin, udhëheqësin e atij vendi. Edhe në këtë aspekt nuk di pse tash po kena nevoj pak mi ja ledhatu egon edhe mi animu socialisht partit politike me thonë, a, votën popullore e ka marrë, ta zojmë Vetëvendosja ose LDK-ja. Po se ka marrë, po se janë, nuk quhen zgjedhje. Po shënon rritje në elektorat, po menoj në vot popullit. Këshyre mirë. Prej, po këshyri për zgjedhjet komunale të kalume. Po, dhe zgjedhjet nacionale. Po, jo, në raport me zgjedhjet Cilat? komunale. Cilat zgjedhje komunale? Cilat zgjedhje komunale? PDK-ja ka shënu rritje në këto zgjedhje. Sidomos rritja në qytetet e mëdha, sidomos në Prishtinë, qyteti shumë mirë për herë të parë në historinë e zgjedhjeve lokale në Kosovë, PDK-ja mrin kuotën 27%. LDK-në po ta fjalën. Prandaj, kur themi vot popullore, këto nuk janë konë zgjedhjet popullore në Kosovë, por janë konë zgjedhjet komunale në Kosovë. Edhe në këtë relacion matën me po sa ki ansamblista, po më rëndësishme sa ki titullar të komunës. Po një që sa komuna e ke marrë. Prandaj, në këtë aspekt, zgjedhjet nacionale voton edhe tash. Në qoftë se këshyrun popullore, ajo mund doke që ase edhe.